Një 71 vjeqar u gjetin bytur në lumin drinë mëngjezin e kësaj të shtune. Trupi i pa u pikas nga kalimtar të rastit të cilët lejmruan policin. Nga etimet para prake rezultoj se bëhet fjal për një të moshuar, banues në lagjën Daniel Matlija të Shkodrës. Si pas policis, njare besohet jetë aksidentale, pas i 71 vjeqare po lëviste me bëgjiglet, e tu e si thanë sa i ka rënë lum dhe ka umburijet jetën duke umbytur.